Përshëndetje miq të Spektrum. Sonte në emisionin tim bisedën e parë kam me Dedë Bregun, mjeshtrin e madh, një nga njerëzit e mëdhej të mundjes, jo vetëm të Shkodër. Ai në fakt nuk donte që të fliste për vete. Donte që të bënte një homazh, donte që të krijonte një ide dhe respekt edhe këtë tjerët përveç se ke vetja, për mikun e tij Mirash Vuksanin. Atë mjeshtër të jashtëzakonshëm, të sportit, të mundjes, atë njeri të fuqishëm, kreshnik, realisht kreshnik males, dhe një burr të mrekullueshëm të shoqënisë e sidomos të miqve të shumë që kishte në mundje. Intervistën me Dedë Bregun, mjeshtër i madh, do ta ndiqni në fillim, pastaj në pjesën e dytë unë kam një narrativë time historike, e cila ka të bëjë me figurat e jashtëzakonshme për pavarësinë, për kombëtaritetin ton, për lobingun e madh që njerëz, individ huaj, personalitete të mëdha kanë bërë dhe që nuk janë respektuar kaq shumë në shtetin ton, si atë po themi komunist, por sidomos tash në demokraci. E kam fjalën për Herbert, atë konservator, atë sir, atë njeri të pasur aristokrat, i cili vinte nga një familje shumë e pasur, me prona të jashtëzakonshme, por që ja kushtoi jetën e tij të shkurt, shumë të shkurt, e diq 43 vjeç, pavarësisht shtetit kombëtar shqiptar, pikërisht shqiptarëve dhe Shqipërisë. Ndiqini të dyja pjesët e këtij emisioni Spektrum dhe besoj që do të mbeteni të kënaqur. I hetë të falënderoj shumë, si ke marrë mendimin, ke vullnetin, e don shoqënin, e don sportin, si ke ardhur me marrë një intervistë. Kam nerin e madh, si të flas për legendarin e mundjes shqiptare, për kolozën e mundjes shqiptare. Jam me emocione. Jam rrit me deri bashk në malët Dukazinit. Paj veçonte nga të gjithë të tjerët, si i ri, si ishte i fort. Se malësorët në malësi kanë linë edhe drangoj. Ai ishte afër drangorit. Po kanë kënë sekret drangojit. Mos me i diktu o kush. Ka linë në fshatin Vuksanaj, Lazja Pjolla, lokaliteti Shalë Dukazin. Linë e rrit, po aty, një shtëpi i bujare, një shtëpi mikpritse, si ka thonë mikut, pa njoft pa ditë hajde bërëm. Për me lanë me hangre me pi, se ishin rrugtarë, si loshin të i shkuën me ban shteke, me ban pazare largë, edhe më forcuë me esë, më forcuë gjojt me hangre me pi, dhe i ka thonë, do të hirë, do të do të pish, shpi teme. Vuksan për aka, baba i ti. Ka dheki 102 vjeç Vuksan për aka. Kysh ko ushtarë në Gjinëkastër, u mobilizohë. Po fillon të ashte ushtria, e qunë në Gjinëkastër një fshat ishte batalionin Gërhat. Atë natën e parë ushtarët, i thoshin Hotel Kashta. Rishin gjitha të bashk, për më shpërdahën e neset më shku, në për togën, në për kompania. Shofën aty ishte një hekur vagonet, së mëne kështë e lëviz kësh. E kap kë, jo me duar kështu, pa me duar mrapsht. E kap e qonë gjaks. Lodhën gjithë ushtarët. Lajmëron një oficer që ishte shef fiskulturët Servet Spaho. A ishte shtangist edhe bote me partizanin, profesor të partizanin, po ishte shef fiskulturët në Gjinëkastër. Dhe na ka ardhur një njeri, se nuk e këna pa ndonjëherë. Vjen ai, ishte natën vonë. Ku është, ja të reguën. Thot e ke tuti këtë hekur, thot. Se unë thot jam kampiones më qoj. Thot po, pa qa e qonë sa hërdush, thot. Shish aty, u konfirmua si njeri i fort. Mirë po një neset, qunë me i vesh, po nuk i bishin robat, ishte shumë i zhvilluar.
Edhe lanë ashtu si ishte një herë për i herë. Ky vujke për ushqim se kishte orek shumë. Ishte kur i marrin ushtarë rekrutat, i bajnë alarm shpesh. Një natë, malditën e shumë alarm, mirë, po ky ishte, e kishtë në tunë në murtaje në 107 mm. Murtaje madh. Ajo vjen në 187 kg, datën 3 pjesë. Pjata kupore, gryka e zjarrit, edhe 3 kamshi. Ajo datën 3 mushka. Ky shkon në hinë armaturë, i fut shpatat e mërë, e qënë pozicion të zjarrit, qëre korët atje. U që ditën qa ky, mushka t'i lën atje, se ka pas reparti mushka me bajt armatimin e ranë. Vjen generali, komendanti korpës që marrën kokomani ka kënë. I thonë ishtu. Shkon aty, i thot, ti e ke për nuk, thot, ta qoj ku të duesh, thot. Vetëm du me hangër, i thot. Dha urdhën me qonë kuzhinë. Ja banë edhe robat ma vonë. Gjatë kohës, u banë shpërtakjata në mes reparteve të vogla. Këti nuk i dilte kush ashtë e monja, ashtë e shtanga. Kur shkoshin ta për t'i kapte 1, 2, 3, 4, 5 toni për të grumull. Një ditë për i dish, shku në stadion me hellë granatën e ushtërisë. Ka kënë granata me i bishtë. Thojnë, është rekordi 70 metrë. Ma jep një thot i atë granat, e ka kalu për një stadion së bëj bakiri, e ka ranë lagje, e ka ranë mi qati i. Se kanë gjithë kur ma. Do me thonë, edhe kjo shumë e fort. Në maj gjithmonë u bate sportakjada ushtërisë shumë e male. Me munje, me boks, me shtang, me futbol, me tëna. I grumullonin Durrës e Tiranë. U bate pa, edhe shku në Tiranë. E futën në shtang, doli kampion, e futën në munje, i delshin pak kundërshtar, në finale i doli një kampion kamptar nga Tropoja, Mark Rama. Nuk jeton, ideal 2 metër gjatë. A ishte me Partizanin, neshe të moshin jashtë. Tu i ba neshe u danë dë shek të ranë, kështu i si dhe thumë në zelës, këti ra me brylin tokë Mirashit. Ju Aybrey shkon doktori, thot nuk ka me ba neshe. A do me lidhë, thot, apo him vetë ishtë, thot, se unë nuk e la neshe. Ka him, me krasë mure, ka rëgzu Mark Ramen, e ka dalë kampion. E majtë në klub Partizanit. Po e majtë i Ali Kastrati. Ali Kastrati njëri i malë. Ato i zeti shumë mjeshtër sportit. Mori Shlambali, Luis, Dedë, për Kop Besare, Veliçan Gallem, me Avni Halile. Gjithë ata njerëz që ishin më unë, sa ishin disa mjeshtër sportit. Më ka thonë Shlambali, i herë thanë, se di vidin në Herman halë se ku shumë bëshkëm servitje me Mirash Vuksanin. Si në e mërte për para, tha. Si u ba shpet. Kur hitën tapeti, thote, Ali Kastrati, sot do me ba munje me 8 pesha pa dalë prej tapetit. Po si e këtë të në të frim? Rritën bishk, farë zotit fort. Po njeri i mirë, njeri me zemrët madhe, njeri. Aty i trajtonë mirë, jashtë zakonisht mirë. Masanej, kishte një vitën munje, Mirash Vuksani, kur erdhen Ungaresë në Shqipëni. Këti të kaj kampioni botës në peshë, Zjerës Goric. Palas sportit s'kishtë asë në Tirana, asë në Durrës, i kanë bo neshet, një kanë sportak në atë kohë e kishtë në Kospiro, se që është ajta shte di. Ishte 2 herë ka 5 minuta munja edhe në gusht verës, po e kanë bo natën në freskë. 10 minuta pa pik neshja. Kishtë halë me kapën bel, a e shtrike me ba kapje, ku me ba kapje, te kush? Si po te kush kapje këti? Një herë ka hel, pare aty e ishte fusha basketbolit me qimër. E ka ba helas, e kanë pastru me përshirë ka hiprap. Në fund, e kanë marrë në intervistë, ka thonë këm banë shumë vendet botës, po si një njëri s'këm pa, të mi natyrshim. Ka nejnë klub Partizanit 2 vjetë ushtar, 2 vjetë me rogë. Aje kishte menen gjithmonë të venivet. Nuk i pëlqet e Tirana. E lutshin riktu. Nuk i pëlqet e Tirana. Kampion dolit tëna gjitha vitet, resht. More kampion e more neshet në të kupet gjithë kukë. Nuk u diskutet e kush. Nuk i delshin shumë herë kundërshtartë. Erdi në Shkodër, nuk u trajtu mirë.
Pse Dedë? Ja, me ardhë Mirash Vuksanin me punuan në bujqësi, nuk i shkote. Pra ty e majti partizani, e trajtoj... Aty po iku. Po iku pra ti erdhi në vendin e Erdhi këtu, thotë, do më shku në vend tem, thote. Këtu vujtë shumë, mu ba familjar, mu ba me shpi, mu ba me katandi, mu ba si të gjithë. Por, një njëri, me të gjithat fuqi, e mos me i thonë kuj, largohu ma nes, ma kënej, rrite me plesh, atje në brigatë që ka punu të na. Po, kishte pëme, kishte gjane, po të nuk rrishin një vjetë ato, rrishin 3-4 muaj. Na më lodhit gjithë rinin, tha, pash besen, mos pa dit një kanë pëse të marrën e pëse të hanë. Pas ka bol, tha. Një ditë për i ditë, kishim një brigadier të mirë një armadon në rati. Kur kishte neshe Mirash Vuksani, thote, kush në shtifës që një dorën? Me punu është pejtë me ikë, po shkoshin edhe plesht me i po. Po ne në odeshke me nëzit Mirash Vuksani me i thonë ka thonë filani e muj, se nuk bët e fort, i mshirët e kundërshtarët. Se kishim edhe me e pa, tu i bëma të amon për smarit. Në 65-ën ka bëma për herë të parë në Shkodër. Islam Balia kishte shurë në gazet, kishte i e laj me dinamon, do të muj Mirash Vuksani ishte mund, Islam Balia mu. Ju duk të vonë me dalë aty. E ka bëma Islam Balin me i thonë, bolt lumë se mëte. I thotë gjyshtari, pëse po vlitni? Ato i folë, këj thotë. I tha, do me të mëjtë, prapë se ke folë. A ke thonë e muj Mirash Vuksanin, e ka 25 shpik me 0. U mu shtabela 2 orë ishin se nuk i zete. Aty mori famë, se nuk e këshin pa kur në Shkodër të i banë. Masanena, futën punë në fermiku prej fermit, ja po të diftoj histori njëherë, vishë rota telit për me ishtëni, me vu hardhijat, me ishtëni dhe për bëndjerat betonit, kishë nësit 6 rota tel në bërë magazinës, me i qu me karrocë. U vënu karroca, ishim 10 bura të i pritë. Vjenë këme bëgjiklet. Nalet thot, si a puna, po presim i karrocë, po qa me ba me qojit atel në blok? Një thot brigadierin ta qosh atë tënë për i hera, po mje 10 ditë punet. Dhe gjitha këto që atë thëmun janë dë vërteta. Si ma i thot, si i qënë ti thot, po janë 3 kintal. Vani këto thot 2, vani këto 2, vani këto 2. I kështë 330 metrë me ishu, 3 parcela, ka 110 metrë, tanë kanë shku masti. Po a qënë mo, po a hom kam të më tokë nuk ilë shajtha. E i hollit të me 3 kintal more profesor. Farë zoti atë njeri. E që i kam? I ku masë nej për aty që në bloje, për e në bloje që në zindrini. Mirash Vuksani, njeriu ma i fort i të gjitha konave. Në kena shku shumë mirë. E ma ishim aty në shpi, para gareve të ka i javë aty, kena fjetë bashkë një dëshek. Në eme, i gru popolari, thotë rrimër mirë ashtu, po ham qatë kena, po bajmë qatë kena, edhe kena dash shumë, se kena pas afrimitet shumë me ta. Kena kënë 2 fshatra, por në ka da vetëm lumi. Ajnë më tanë, nëmë këtë anë. Mirë po, një herë në Palas Sportit, një di branë kështë ranë peshti një Islam Marku. I thëmë, pëse më bërën Islam ke ranë peshti? Thotën futit raneri. Paulin Noja i përtit të mos ma hell atje tush, pa ma hell këtu. Ta bani shosin. E bani, a disha i bani, e pat mëtë gati, e mërë të rëshanë. Se i thote Paulin, ja aty po këtu, ja aty po, ku donë këtu, ku të dush? I thëmë, Islam si, asë bia, thot, kur ma në peshti? Absolutisht. Ky shefi ti me punue, me në eroje natën e ka maj sajt fishta, faleminderit për ti. E me shku me gjuhë peshke. Ka shku dhejnë komën, vatë dhejsh, dhejnë lesh, pat rëzik, me të fmi, me aksidente, me gruasi në jesmur, edhe një burë që ndërë me zemër të fort, po i erdi dhe ka shumë mirë. I erdi dhe ka shumë mirë, po të shpet. 84 vjeç e 3 muaj.
Ka dek. Për atë gjigant që ishte, edhe mosha duket e vogël. U desh me jetua sa jati, i 100 vjetë. Mirash Vuksani nuk i vjen ma Shqipnis. Neshin e parë se ka hum, ishte Elias Guri me Partizanin, e ka hum me Elias Gurin, edhe i ka thënë jam shumë i knasën, si më rahin i bashkëqytetari jemi, i ka të dorën për pjetë, i ka thënë laska s'ke me hum, për shumë kohë, ma se mujtë e muë. U ban Elias Guri, i shashti në Europë, e i biri i kampion botet, e zorën gjitha ta mund sa shpia ty në një 10, një 2 kom servit vetë, 2 djemë të Ismet Gurit, kanë matë mirë në moshat tyne. Këmë thotë mund gjithmonë si mund është mu marë, si s'lodhesh, si lypa ne e kënej për sportin, pa thëshim mështë homin emni jotë, mështë homin emni Elias Gurit, se ka pas shumë Shkodra. Shkodra ka pas dhe sportit. Mirash Vuksani ka lanë një vajzë, nuk është se s'ka lanë gjamra, pa shumë të mirë, me 2 djeme me i vajzë të mirë, e ka të martume në Golim, një shpi shumë të mirë. Gjesh shplomi nga gjimajt e edukazinit i Vjerri, i biri Leka, punën taksist, ka një familje të mrekulloshme. Mund të thonë dikush që nuk la, po ka lanë mrapa, ka lanë bëllë. Ka lanë mrapa, nuk i ka ik hisja, po i ka mrapa hisën. Ka 2 nipa, ka mesën, ka vajzën, një vajzë tepër të mirë, tepër punëtore. Ky me nise me dashamirë gjithkon. Mirë po një dit, një zëv Bregu jam sirrin, kush jam në dëbërsh, më tha i fjallë edhe më preku shumë. S'mune mo në armata në rusku kapi i ka tha Mirash Vuksani. Aty u kërmëllash i njës. Një njeri i fisnik, besnik, trim. Ku jashkel kja i pregu një dhe, të në vlazën e motra. Rac e robit me ta bon. Mirash Vuksani, me paken një shtet tjetër kishte majt gjithë fisin. Ka fitu neshin me 3 rëmën që ka ban Shkodër, e në Tiranë, e në Durrës. Me Andrea Nikolaj ishte në kampion e Europet. Po kjo ishte me Sedër, traniri ti, Sazim Elbasani ka dasht shumë, se Ali Kastrati po si po, mrapa dhe me im pepa po si po. E merte, pasër vitja po vjen, ja kishë në vojmë një lalim dashni. Lale po vjen, pasër vitja po vi pra hatër tanë, pesheran. Shkote pasër vitje. Karriera ti ka kënë prejnë 6 dhe një 78. Edhe dikur, para se më shku shtarë, ka zhjuhë me kurtha. Mirë pa ka shku, ka gjetë ujkun në kurth. Ja kishte ka vetëm sa gishtat e majes, nuk e kishte lëqu kurtha. Ujku i fort, qa po bëj, e ka kësy, e ka kap. E ka lidh me konëp, e ka hek prej kurthet, e ka nën vetëm gojnë jashtë. E ka vunë supe, e ka qërë shpi. Edhe ishte festa e Krahins, shnjoni shatës. Shkoshin njerëzit me e pa ujkun, bile ishte e bukur, thotë ja ti më ka shku shumë, këm hardojra ki shumë, thotë se vishin me pa ujkun, thotë. Vuksani. E morën telefon me qunë kopë zëlërgjik, nuk e deshten. Edhe ujkun e ka kap Mirash Vuksani. Guzimtari madh. Si pas te, a i ka marrë nërimet prej këti venda, prej këti shtetë? Po të thëmë diqa, njëtë ti si ka shko kujnë zyre. A i ka marrë qytetarën e rritë i komunës Rëthina vetë. Mirë njohja e qytetit Shkodrës. Mjeshtër meritumi sportit. Neri Federat Shqiptare të Munjes, medalje arit, bashkë me gruan tane i natë, me Arbanen, të 2, medalje arit, prej Ministrisë Kulturës, Rinjës dhe Sporteve. A ishte desh më ba para me jetë mjeshtër i malla. Po më kom parë 2 medaljes, edhe kom lëviz ma shumë. I kom shku njerëzve në zyre për hallet mija. E kom ban letrat, pa i s'ka ban. Bile, një herë më ka met, edhe ja di për njerë, po u dekorat e dushan vasa, dhe bisi lojmoni këta mirë njoja qytetit. Më thotë marë kroshja ka Mirash Vuksani, se du me diftuat drejtën burrit. I thamë nuk e ka,
Ja, po në tha. Qa këna hek me punu me marë, ma bini ju. E të se more atje, do shani amon e futin makine e prunë e mori. Nja si burit ka kem besetër. Ka punu të sajt fishta besnik i math. Besnik me t'i rujt në temperaturë, në minus, në tëna mës me t'u ik prej punet. Ban një punë fisnike të male, sajt fishta e pa unister ka. Të dy janë mjeshtrat meritu në sportit, të dy janë kampiona. Ja kanë bën funeralin Mirash Vuksanit. Komplet. Kanë bën një punë, ja u bën zoti shnetën familjet tyne. Aty në neron shumë. Klubi përparimit, i Korabit, i Dinamos, i Partizanit, deri Bashkimlika ka ardhë, ka ardhë Korça, ka ardhë Lezhë, kanë ardhë shumë njerëz për Mirash Vuksanin. Edhe, do me thënë, e kanë përcjellë ta mund si duhet. Po, a shumë për ekse më shku të vorit, janë 5 vetë di shpi. 5 fotografina. Kam emocione, profesor. Se jam shpirt njerit, e kom pas shok, kena do bukën për zysë bashk. Aj, për mua kishtë e edhe jetën. Kësi burit ka kënë. Mirash Vuksani. Ky është një veprim i shkëlqyer që duke bë Dedë. Ti je një mjeshtër i madh, je mik i jemi. Sigurisht je ti një dy vajina si mrekullueshëm, siç është edhe Mirash Vuksani. Po kjo kujtesë që i bën, këtë njerë që i bën, normalisht që do t'ju tregoj si mas mehet edhe tjerëve që nuk duhet me i harru këto lloj njerëzish. Janë figura se s'duhet me i harruhe. Këtu nuk po bëjmë shtet kurrë. Këtu të gjithë thojnë jenë atë mirë, po kur ullën aty janë vesh për veti. Unë jam i shgjenyëm, unë për veti jam 10 vjetë mjeshtër i madhë se më hapin lekt, tjerë se në munin 60 vjetëve. Kur i marron, kur des. A mund të atakojnë kryeministin? Ja. Kush më takon mua me kryeministin? As sa liberishën s'mon e kam takoj sa ma kishte lanë. As pensë ma kishte lanë. Kanë marrë njerëzit që janë shumë të rijë dhe kanë dalë. Vjetë mjeshtrat e mëdhej simit kanë marrë paret. Unë 9 vite fiks. Edhe kom ba. Dokumentin i kom quatin në përmes një zyre të ankesave. Janë të thot letrat për munges të kësaj, të asaj. Mirë po, unë nuk kem të idejk unit, po do dirësën. Mirash Vuksani ka 2 nipas i donë shumë. Ka vëllan, ka djalin e Daks, Leken, ka djalin e Lazrit, Dedën. Ata nuk e kanë dashur shumë, e donë prapë shumë, e i donë familjen e tij shumë, edhe nuk na dahën kurkun. Nuk është që ka me pa njerës, por na ka ik aj. Jam qu në nade, për shdo në nade, i këtu, e kam shku në Rus me pi kafe me te. Se kisha qirë vetëm më nej me te e me te. Se njeri i pa hile. Nuk ka ma si njerëzish. Nuk zëvënsohet, thonë që zëvënsohet gjitha, pa janë flerë mu zëvënsohet. Shokun më të mushte ma, përveç dhe të Bregut, Ilyas Gurin. E falënderoj shumë Ilyas Gurin, që i ka nëjë shumë ofër në Plesni. Me makinë gjithkon, kur këna shkoni për bankete gjithkon Mirashin, e ka prunë shpi, se ka rënë me paguet, gjithkon Ilyasin me ta. Ilyas Guri i madh. Dedë Bregu, unë të falenderoj shumë për këtë lloj interviste. Të uroj të kesh jetë gjatë, të je i fortë, por Faleminderit. E të ecës, e të takosh, kujtohesh gjithmonë. Faleminderit. Të uroj të anët mira, Dedë Bregu. Do me mëll me 2 vargje. Ka të bjen dhjedhje për në hana, Mirash Vuksani nuk bën më nana. Të lumë goja. Faleminderit, Dedë. Përshëndetje miq të Spektrum. Në pjesën e dytë, unë do të kujtoj ose më mirë të themi do t'i bëj një homazh një nga njerëzve më të lavdishëm të historisë tonë, të krijimit të pavarësisë, territorit, çështjes kombëtare tonë.
historianografët ose historia, po themi, e komunizmit në Shqipëri e ka neglizhuar. E ka larguar në periferi ose edhe nuk e ka përmendur fare për shumë arsye ideologjike dhe sidomos në arsyen e vetme që ai ishte një konservator, ishte një ishte një familje e madhe, krejtësisht e përkushtuar jo vetëm për pavarësinë e Shqipërisë, lobingjet e mëdha, po krijimin e kombit të shtetit shqiptar. Dhe ky është Herbert. Është nga familja e madhe Carnarvon, është binjaku i George Herbert, ose njeriu që ka zbuluar Tutankamonin, është pari anglis, i cili në fakt që me hyrje në parlamentin britanik, që me shërbimin e tij ushtarak dhe inteligjent, ishte patjetër edhe në shërbimin e inteligjencës britanike, sidomos me vajtën në konsulatën britanike në Stamboll dhe me njohjen e shqiptarëve atje, sidomos të sekretarit tij nga Dibra, me emrin Qazim Kukeli, u lidh me shqiptarët për të mos u zgjidhur më për gjatë gjithë jetës tij të shkurtër. Ai ka lindur 1880 dhe ka vdekur 1923, duke qenë paladini i çështjes son kombëtare. Padrejtisht ky vend për Herbert nuk ka një shtatore, nuk ka një statuj. Kur në fakt ai është njeriu që ka bërë lobingjet më të mëdha me të gjithë njerëzit e shquar të pavarësisë Shqipërisë, duke filluar nga Ismail Qemali, Mehmet Bej Konica, Fanoli, Fajkonica, dhe shumë njerëz të tjerë, për të dalë pastaj ke ajo lavdije jashtëzakonshme e prezantimit të njeriu të maleve, njeriu folklorik, fantastik, kombëtar që është Isa Buletini. Në qoftë se këto veprime njihen në Londrën atyre kohëve, atyre viteve, duke filluar nga 1911, 12 dhe deri 1918, 20. Dhe në qoftë se Edith Durham ka marrë fuqinë e jashtëzakonshme, peshën e madhe për të ndërhyrë jo vetëm në parlamentin britanik, por në akademitë më të mëdha të botës. Këto janë veprime të Aybrey Herbert, konservatorit që kishte marruar Oxfordin, shërbyer në konsulatën britanike në Turqi dhe aty, duke njohur të gjithë historitë dhe njerëzit e jashtëzakonshëm të asaj dërgate dhe mërgate të madhe shqiptare, u dashurua përfundimisht me Shqipërinë, duke ardhur në vitin 1907, duke njohur gjuhën. Ai ishte një lingvist i jashtëzakonshëm, njifte 8 gjuhë të botës, në disë tyre shumë mirë dhe shqipe. Të gjithë janë sjell dhe janë përsjell rreth lobingjeve që bënte Herbert. Ai ishte i zotit i çonte shqiptarët deri ke Lloyd George, Edward Grey. Historitë e mëdha të Jacques Edwinit që tregon për Isa Buletinin janë në prezencën dhe në shtëpinë ku delegacioni shqiptar i komitetit atëre për shpëtimin e Shqipërisë, të ngritura, të organizuara, të paguara nga lobingjet e Herbert, bënin në Londër. Shqipëri nuk e njifte askush, nuk prezantohes nga askush, nuk e mbronte kërkush. Dhe historiografia komuniste nuk e përmendte. Nuk e përmendte sepse Herbert kishte takuar dhe Sat Pashën. Dhe historiografia komuniste nuk do të ta dinte, ishte dakord apo nuk ishte dakord Herbert. Me kë bashkëpunonte. Kur ndërkohë mikeshën më të mirë dhe njeriu atë zonën e maleve, që është Edith Durham, ishte patjetër Herbert që e hapte rrugën, i çante gjitha dyert që ishin në Londër. Londra asaj kohe ishte e pa ditur, e pa njohur për mi historinë, përveç se nëpërmjet albanologëve fantastik, cilët nuk kishin peshë në zyrat e larta të parlamentit. Që të bindje
Lloyd Georgein edhe Sir Edward Grey, që të bënin veprimet e mëvonshme dhe që mbrinte koha deri mas 1920-s që Shqipëria të pranohesh lidhjen e kombeve, janë vepritarit e Herbert. Ai ishte jo vetëm një politikan, por edhe njeri i një personaliteti të çuditshëm për kohën. Sepse ai patjetër që ndikohesh, por në një farë mënyre po prezantonte edhe politikën moderne të një kohe e cila ndante perandorin kohën viktoriane me kohën moderne. Edhe vetë në Britaninë, në Anglinë asaj kohe. Dhe në vetë parlamentin, mos harrojmë se familja e tij ishte familje e parë, lordësh. Ishte një sër, siç ishin edhe të tjerët. Komunistët në Shqipëri nuk ishin qef sepse ai ishte një konservator. Nuk ishin asnjë lloj dëshire që ta nxjerrin që njeriu i lobingjeve fantastike, i cili ka kritikuar ashpër, ka bërë presionet, konferenca e Londrës do të sillesh akoma më keq me territoret shqiptare, po të mos ishte Herbert. Territoret shqiptare do të kishin humbur në mënyrë tragjike nëse nuk do të ishte Herbert. Çështja shqiptare nuk do të prezantohej fare nëse nuk do të mbante shqiptarët në shtëpinë e tij dhe t'i prezantonte kudo në Westminster dhe kudo në parlamentin britanik, pikërisht ky zotëria për cilin po flas sonte. Vetëm kohët e fundit botohen librat e tij dhe shkrimet e tij. Ne nuk e kemi respektuar kurrë. Në Shkodër kanë bërë mirë se kanë vendosur një bust të ministrit jashtëm të Austrisë. Dhe austriakët janë një pjesë shumë e rëndësishme e krijimit të pavarësisë dhe sidomos mbetjes Shkodrës brenda. Por e pakuptueshme kjo, në qoftë se britanikët nuk do kishin vendosur atë që vendosën, në qoftë se nuk do të kishte pasur lobingun, punën fantastike të njeriu si Herbert. Ai ka histori të bukura me Isa buletinin, cilën e mbajti në shtëpi. E shifni thot Herbert, një gjigant të tillë i veshur si folklorik, i cili dikur kishte qenë edhe shefi i gardës shqiptarëve të Sultana Abdulhamidit II. Sigurisht ai nuk do të shkonte mirë me turqit ose çdo turqet që donin të çarmatosin shqiptarët. Të çarmatosin shqiptarët përpara armiqve të tyre. Imagjino tash çfarë veprimi akoma më i keq se i sultanit. Bile sultani nuk ishte sjell keq kohët e fundit. Sidomos Sultan Abdulhamidi II në periudhën e fundit ishte treguar më liberal se sa mund të mendohesh se treguosh. Po çon turqit po tregoheshin jashtëzakonisht të padrejtë dhe jo vetëm të padrejtë, por dhe në kundërshtim me interesat kombëtare të shqiptarëve. E pikërisht këtu merr frymëzimin dhe Herbert. Ai quante Robin Hoodin e shqiptarëve, Isa buletinin. Duke e mbajtur shtëpi, duke e prezantuar gjithkund, duke shërbyer edhe si përkthyes, imagjinoni një konservator si ai të bëj atë shërbimin e përkthyesit, një personi kaq legjendar i cili me veprimet e tija dhe pamjen e tij i habiste të gjithë në Londër. Bile edhe në tregimin e Jacques Edwinit, Herberti nuk e kundërshton. Është veprimi i famshëm me Edward Grey. Veprimi i famshëm me punën e pistoletave, ose pistollave, ose armësh. Që Isa buletini patjetër i kishte të brez. Dhe kur u fut, dy roje i dalin, kishin gjetë dy roje të gjatë se nuk mund ta kalonin dot. Të gjithat personalitet të jashtëzakonshëm, të gjithat njeri gjigant, që të shtitet dridhurat po ta shifje. Aty me të vërtet kishin veshje të mrekullueshme britanikët, po para kësaj lloji veshje ata shtangeshin, sepse ajo ishte veshje burrash të vërtet, malksorësh ballkanike, sidomos shqiptarësh, të cilët të imponohen me atë mrekullin e tyre folklorike, s'pakot kështu shkruan Jacques Edwin, por që aprovohet edhe nga Herbert. Edhe Herbert po e çonte. Ndërkohë që i dali përpara, i kërkojnë armën, duhet të hynte i pa armatosur. Isa e dorëzon. Dhe ndërkohë që bëjnë bisedën me ministrin e jashtëm,
ai e pëlqen shumë edhe I thot jam edhe unë malcor edhe e pranon edhe I zbuletini. I thot tash një titan, një gjigant si puna juaj nuk është çarmatosur nga Shefqet Dërgut Pasha edhe u çarmatos duke hyrë në një zotëri thot as Shefqet Dërgut Pasha as në Londër nuk jam çarmatosur duke treguar tjetrën. Sigurisht është një folklorizëm, por Herbert thot nuk e kundërshtoj. E tregon me ngjyra të tjera, por ka ngjyra të tjera të jashtëzakonshme kur po e çonin në një mrekulli, po themi parku zoologjik dhe e pyet për të pëlqen East Bay, të pëlqen parku. Thot shumë I pas keni myll në për kafaza, thot, unë jam për lirin. Nuk këtë e tregon Herbert. Nuk du që as kafshët as njerëzit t'jenë në për hekra. Nuk më duket gjë e bukur, nuk më pëlqen. Shumë bukur e pas keni rrugullu, por për mua nuk është e bukur. Tregonte batutat e buletinit sepse do që të tregoj njeriu me zemër të madhe. Një gjigant, një trim me zemër të jashtëzakonshme. Ashtu si kundër thot me debatin, po për këteja me Lloyd George'n. Thot ju jeni malcor si unë. Ne dashurojmë lirin. Unë duhet të jem një njeri I lirë. Unë dua më tepër se çdo gjë tjetër lirin. Herbert e prezanton buletinin, por ai bëri vendet sidomos për njerëzit e diplomacisë shqiptare. Ismail Qemalin, Pejkonicën, Mehmet Bejkonicën, e shumë patriot tjerë I lindas tonë. Ai çoi atje sepse Shqipëria kishte mbetur pa u prezantuar. Greqia kishte delegacion. Serbët kishin delegacion. Turqia po ashtu. Rumania po ashtu. Të gjithë kishin delegacion. Shqiptarët jo. Dhe Herbert rebelohet në këtë drejtim. Ai thot spakut shqiptarët do të na kenë ne. Ai mundohet që t'i mbush mendjen jashtëzakonisht shumë njerëzve të ditur dhe të fuqishëm në Londër. Fut në komisionin pro shqiptar kryetarin e gjykatës të lartë, shumë deputet, përfaqësues të parlamentit britanik, bën një fushat të jashtëzakonshme në shtyp edhe në çarqet akademike për treguar që Shqipëria është një komb, shqiptarët kanë veti të jashtëzakonshme. Ata janë burra malesh, malcori shqiptar është ADN-ja jonë. Ne kemi qytete të besës, male të besës. Ata kanë qenë dhe s'kanë qenë të pushtuar. Në fakt, historiti I merrte vesh që kur ishte në Stamboll dhe derisa bëri vizitat e jashtëzakonshme kudo dhe në Shkodrën tonë. Aty pashtot në pazarin e Shkodrës, Herbert, krahas pjesës qytetare të jashtëzakonshme të pasur edhe si muslimane dhe katolike, ashtu dhe malcor, gjigant, të thatë, nga 2 metra, të cilët gjithmonë shifnin anash e majtës, sepse djathtas, sepse patjetër duhet I ruheshin dikuj. Trajton edhe problemin e gjakut, po trajton edhe problemin e burrnisë. Burrnia e maleve dhe burrnia e njerëzve të cilët edhe pse në një administratë huaj ishin të lirë. Herbert e trajton shumë mirë që edhe në administratën turke, otomane, perandorake, shumë zona ku banoheshin me shqiptarët, ishin zona që nuk mrrinte dot pushteti I një perandorie të jashtëzakonshme siç ishte perandoria turke. Herbert ishte I ditur mirë. Herbert kishte marrëdhënie të jashtëzakonshme si me Ditë Dorhamin, e cila futet në skenë mas 1918-s, sidomos për lobingjet e mëdha anti-serbe, anti-slave, për pushtime tokash, për rivendikime të jashtëzakonshme dhe sidomos për ta njohur Shqipërinë më vonë në lidhjen e kombeve. Ku sërish Herbert është njeriu që ka bërë punën më të madhe hulumtuese dhe sqaruese, lobingun më të madh me njerëzit më të rëndësishëm, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po dhe me miqtë e tij në Francë, në Austri, në Itali e kudo.
Por qëllimi i tij kryesor ishte që Londra të bënte punën e vet ashtu si kundër 1911-ën, 12-ën edhe sidomos në 13-ën ku ishin momentet kryesore, sidomos me rrethimin e Shkodrës, rrezikun e madh të coptimit përfundimtar të Shqipërisë, dhe me datën e famshme 22 mars të 1913, e pastaj prilli deri në gusht, kur edhe ajo pjesë e coptuar e Shqipërisë, me vështirësitë më të mëdha, po me përfundimisht vendosjen edhe të britanikëve në krah të territorit shqiptar, ne kemi sot 28.000 km2 dhe krijimin e shtetit shqiptar. Kanë qenë kohë të lavdishme, kohë shumë të vështira. Kohë shumë të vështira të cilat bën që të formohej dhe një nga njerëzit më të rëndësishëm, paladini i mbrojtjes së çështjes kombëtare tonën, Herbert, nuk mori kur vendin e tij të duhur në historinë tonë. Ne duhet i nderojmë të tillë njerëz, duhet kujtohemi gjithmonë me to. Për ditur mirë logjikën e tij, më duhet të them në një fjalim në parlament në qershor të 1914, Herbert përqaste 2 tradita ose shkolla mendimi në politikën e jashtme. Qasjen romantike e liberale, e cila mbronte të drejtat e kombeve të vogla dhe shteteve të viktimizuara, dhe qasjen që më vonë do të etikohej si realiste, që kërkonte shkputjen e Britanisë nga të gjitha konfliktet e huaja, përveç rasteve ku vieshin rrezik interesat materiale të saj. Do të ishte shumë e lehtë sikur to dikotomi të shfrytëzonin dhe Herbertin, ta kategorizonin thjesht si liberal, idealist, interesuar vetëm për mbrojtjen e të dobtëve. Por kjo nuk do të jepte vlerësimin që i takon gjerësisë dhe thellësisë mendimit politik të tij. Ideja më e mirë e modelit e mendimit të tij përfitohet nga fjalimi madhor për Shqipërinë, të cilin ai e mbajti në dhomën e komunave në maj 1913, një ndërhyrje e rëndësishme në debatin publik, në një kohë kur ardhmja e Shqipërisë ishte në fije të perit. Këtu ai ka nguli vërtet në temën kyçe romantiko-liberale të luftës së një populli për të mbrojtur gjuhën dhe lirinë e tij, duke gjetur me mjaft zgjuarësi momentin për t'ia atribuar këto vlera vetë Sir Edward Grey, sekretari i jashtëm, tha se e njëjta dashamirësi duhet të zgjatet edhe ke shqiptarët, ashtu siç është dashur dhe të proprit tjerë, të cilët kanë luftuar për jetën e tyre, për gjuhën e tyre, për lirinë e tyre dhe për vendin e tyre. Herbert është një nga njerëzit e famshëm të botës europiane, britanike, por unë mund të them edhe botës shqiptare, me njoftëninë e jashtëzakonshme që kishte për leadershipet shqiptare të asaj kohe, duke filluar nga diplomatët e jashtëzakonshëm, njerëzit e krijimit të pavarësisë Shqipërisë, edhe duke përfunduar dhe deri ke njerëzit e maleve, njerëzit luftëtarët e jashtëzakonshëm, kreu i cilëve ishte edhe Isa Buletini. Me nderimin që shoqëria jonë duhet i bëj Sir Herbert, nuk bëjmë asgjë tjetër vetëm se vendosim në vendin e duhur historinë. Një popull i cili dhe një shoqëri e cila nuk vendos në vendin e duhur figurat e larta të historisë, si të vetat ashtu dhe të huaja në mbrojtje të interesave të kombit dhe pikërisht historisë të tyre, është një vend që nuk respekton vetveten. Duke mos respektuar figurat të tilla, të jashtëzakonshme, duke mos bërë shtatore të tyre sisteme referimi historike në historinë e klasave të larta të 9-vjeçares, por qoftë edhe në historinë e klasave të ulta, po themi vitit parë, vitit dytë të shkollës mesme, ndoshta dhe klasave të larta, mungesa e një personi të tillë dhe një histori e tillë dëmton historinë tonë kombëtare. Dëmton përpjekjet e jashtëzakonshme të relincave, të njerëzve të jashtëzakonshëm të pavarësisë dhe lirisë sonë, njohje së shtetit shqiptar, pavarësisë sonë në arenën ndërkombëtare,
i jep një goditje jashtëzakonisht madhe për keq. Duke mos përmendur një person tillë, ne jo vetëm transformojmë, po e bëjmë në mënyrë jashtëzakonisht të dobët, të thellë, të madhe dhe ndërkombëtare historinë tonë, të vendit tonë, historinë tonë kombëtare. Duke mos përmendur njerëz të tillë, të cilët kanë hapur të gjitha dyert, sidomos të fuqive të mëdha dhe fuqisë më të madhe të asaj kohe në Evropë, që ishte Britania e Madhe. Përballë ekspansionit jo vetëm të slavëve, për Rusisë, po edhe mdyshjeve të jashtëzakonshme të smurit të Bosforit, cili ishte Turqia, dhe që po ja merrnin copat. Përballë fqinjve tonë që do të na shkrinin si territor dhe si kom. Si grekët, si malazezët, si serbët. Qëndron pikërisht figura e Herbert. Figura e një personi të jashtëzakonshëm, i cili jo vetëm duhet nderuar në një dekorat që mund të kujtohen tani së fundi, ose botim libri, por me shtatore dhe futje në historinë e Shqipërisë të teksteve të cilët duhet i mësojnë nxënësit. Po e përsëris si në fundin e klasave të larta të nëntëvjeçaret dhe fillimin e gjimnazit. Historia e tij dhe rëndësia e një figure të tillë është në mos e barabartë me Edith Durhamin më e lartë se sa ajo. Sepse jo vetëm ka ndihmë brenda për brenda në vizitat e tij, në njohjen e gjuhës, studimin e karakterit shqiptarëve edhe situatës, por sidomos veprimin në dyert më të larta të kancelerive botërore e sidomos në kulmin e kancelerive të politikës ndërkombëtare të asaj kohe që ishte Londra. Pa ndihmën e tij, realisht nuk do të kishim 1913, 1914, 1920, 21. Herbert është propozuar 2 herë për mbret të Shqipërisë. Dhe 2 herë nuk e ka pranuar. Është propozuar përpara Princvilit, e kanë këshilluar mos e prano. Dhe pastaj nuk e ka pranuar as vetë. Jo se nuk e donte, por e dinte që është shumë e vështirë të realizohej në atë tollovi të jashtëzakonshme mosmarrëveshjes që kishte. E kanë propozuar në vitin 1918 deri 1920. Ai vdiq 23-shin dhe la pastaj u botuan dhe shumë shkrime edhe botime të tij për mi çështjen shqiptare dhe shqiptarët vetë. Herbert është figura më e madhe e huaj, ndërkombëtare, pro-shqiptare, pro-pavarësisë, me një veprimtari të shkëlqyer pro-shqiptarëve dhe pro-Shqipërisë. Kjo figurë nuk ka as sot e kësaj dite vendin e dur në historinë e vendit tonë, nuk ka buste, nuk ka shtatore. Ndërkohë që ka buste dhe shtatore për njerëz të shumë dyshim për mbi kombëtaritetin, për mbi veprimtarinë pro-shqiptarëve dhe pro-Shqipërisë. Nderim një njeriu të tillë, nderim të gjithë atyre patriotëve që bashkë me Herbert realizuan në një vështirësi, në një pothuaj pamundësi, në një diçka të pamundur të asaj kohe, të realizonin pikërisht atë që konsiderohej edhe pavarësia, njohja e territoreve shqiptare, njohja e Shqipërisë si shtet në veti, pa pasur në gjitha konferencat e kohës, sidomos në konferencën e Londrës, një përfaqësi. Por kishin fatit, kishin pikërisht një njeri të tillë, me influencë të jashtëzakonshme, me një aftësi bindëse të jashtëzakonshme, që mbante shqiptarët në shtëpinë e tij dhe që demonstronte të drejtën e tyre për të pasur shtetin e tyre sovran, shtetin e tyre të jashtëzakonshëm nga ana historike, megjithëse të cunguar si territor në saj të interesave kaq shumë të ashpra kundra popullit shqiptar
dhe Shqipërisë.